Mirë mama, shikues të nderuar, mirë se erdhe në emisionin e radhës. Sot është 8 marsi, dita e gruas. Për të diskutuar për këtë ditë, kemi ftuar deputetën në Kuvendin e Kosovës, zonja Jetmira Vranjeci, ku do të diskutojmë lidhur me 8 marsin, gruan dhe punën që po bën si deputete në Kuvendin e Kosovës. Përshëndetje, deputete, faleminderit që gjetët kohë të jeni pjesë e emisionit tonë. Përshëndetje edhe për ju, faleminderit për ftesën. Shfrytëzojmë rastin t'ju urojmë juve personalisht dhe gjithë grave ditën e 8 marsit, urojmë që kërkesat dhe aspiratat dhe sukseset të janë pjesë e sukseset të grave shqiptare dhe pse ju atë tërbotës. Faleminderit. Cila është pozita gruas, sot në shoqërinë kosovare? Pozita gruas është më mirë në krahasim me vitet paraprake, po nuk do të thotë që jemi të kënaqura me situatën aktuale në vendin tonë, për shkak që e dim që vitet e fundit, e pikërisht edhe në këtë vit, kemi pas vrasje të grave dhe vajzave apo nënave tona, kështu që kjo na shqetëson edhe më shumë në këtë ditë feste, që kisha me qujtë më shumë është ditë ndërkombëtare e gruas për të kërkuar barazi dhe paqë dhe drejtësi në aspektin e barazisë. Këtu ka lindë edhe 8 marsi. Po, se sa një ditë feste ku duhet ta festojmë, mendoj që për gjitha gratë dhe nanat dhe vajzat është ditë më shumë proteste që ti kërkojmë më shumë të drejtat e tona, se sa një ditë feste ku mund të festojmë një ditë ndër 365 tjera sa i ka vitje. Ku mendoni që ne si shoqëri duhet të fokusohem në fuqizimin e gruas? Tani momentalisht po nisemi nga qeveria apo shteti jonë, ku presidente e kemi tani më një grua apo një nën, e cila e kryen me përgjithësi dhe ndjerë detyrën e saj, po ashtu e kemi dy zëvendës kryeministre gra, ma dhe kemi edhe ministre gra, kështu që fillimisht, ndoshta e kisha me thanë që hapat e parë veç i kemi në pjesë marje, në vendimarje, ndërsa puna e më të tjeshme është që ta fuqisojmë rolin e gruas në së cilin vend apo punë që ajo dëshiron me bo. E për këtë po mundohemi si qeveria aktuale, duke fillon nga kornizat ligjore që tashmë dy projekt ligje që kanë kaluar në kuvendin e Republikës së Kosovës janë pikrisht për gratë, të cilat i ofrojnë ndihmë juridike grave dhe vajzave të dhunuara, po ashtu edhe për kompenzim të dëmit apo dhëmbjes që ju ka shkaktuar nga dhuna, qoftë në familje, qoftë në shoqëri. Kështu që për çdo gjë ka vend, po mendoj, hapësirë për të vepruar, po gjithashtu kemi munduar që të arrim barazin në shoqërinë tonë. Veni, apo jeni nga komuna e Malisheves. Po. Cila është pozita e gruas në komunën e Malisheves, njëm si zonë më rurale, të thejmë në krahasim me qytetet të mëdhaja. A duhet të punohet më shumë në fuqizimin e gruas, në për vende rurale më shumë, që të dëgjohet zëri i gruas? Po, mendoj që duhet të punohet shumë a shumë në nivelin lokal, sepse jemi, si që të edhe vetë, një komunë ma e vogën në krahasim me komunat tjera, edhe roli i gruas gjithashtu është në një pozitë ku mund të thonë që nuk është i kënaqshëm, por gjithsesi jam e kënaqur që ka edhe këtu tani në komunën e Malisheves të emruara gra drejtoresha, por jo në numër të kënaqshëm, gjithashtu drejtoresha të shkollave dhe organizatat të ndryshme. Në organizatat të tjera, po për faktin që se cili subjekt politik e gjenat hapsiren për gratë,
dhe këto politika pikrisht janë ngrohtë ato që do t'i çojnë përpara, por duke ndihmuar një anë tjetrën padyshim, sepse tash roli i burrave është ku ne na shohin pak më ndryshe dhe këto mendoj që duhet t'i eliminojmë dhe të kemi edhe ne mundësinë që të jemi pjesëmarrëse në vendimarrje. Më lëshëve tani e ka një grua deputete në kuvendin e Kosovës, cilë është puna që po bën deputetja Jetmire Vranezi në kuvendin e Kosovës, cilë është puna brenda që nuk shihet në opinion, sa po është sfiduese për juve dhe sa po mundeni të ngritni kauza apo çështje në fuqizimin e gruas, pasi në shtetëmarrësi po fokusohem këtu në pjesën e parë të emisionit. Po, momentalisht jam në kuvendin e Republikës së Kosovës dhe aty qoftë përmes komisioneve, qoftë nëpërmjet nismave tjera ligjore, po mundohna që sa do pak ta jap kontributin tem lidhje me këtë çështje, por edhe që thash fillimet e para veç i kemi nis, po gjithsesi kjo nuk është e mjaftueshme asnjëherë dhe do të mundohemi që maksimalisht ta ngritim çështjen e sidomos të gruas në një nivel më të lartë ku të jemi të barabarta për së cilën çështje që ka të bëjë me shoqërinë tonë. Cilën është roli i gruas brenda komisioneve, brenda kuvendit, sa pa dëgjohet zëri, sa pa jenë të fuqishme në bazë të argumenteve dhe fakteve të cilat i ngrisin si çështje? Nëse nisemi nga statistikat, prapë mund të them që kryetarit e komisioneve që janë brenda për brenda parlamentit, janë mbi 50% gra, do më thonë më shumë kemi gra kryetarit e komisioneve se sa burra në këtë rast, por gjithsesi çdo çështje që na mendojmë që do të ecet përpara, kjo nuk është që has në kundërshtim, po pasi që e kemi edhe Komisionin për të drejtat e njeriut dhe aty bën pjesë edhe kjo pjesa e barazisë gjinore dhe sipas mundësive është duke ecur secili mendim që merret nga qytetarët edhe që duhet patjetër të jetë pjesë e një ligji apo një vendimi të ministrive që ka të bëjë pikrisht me gratë dhe vajzat në përgjithësi. Cili janë bashkëpunimi mes grave, brenda grupit parlamentar të lëvizitve vendose po ashtu papërshtuar edhe kolegët nga subjektet e tjera që bëheni në komision punë, po ashtu edhe në kuvend? Ne në lëvizjen vetëvendosje se cila grua apo vajzë ka fitu mandatin pa kohë, kështu që edhe bashkëpunimi është në nivelin e duhur, por që gjithmonë mendojmë që edhe gjinia kundërt nuk duhet me pa këtë pjesën e grave apo vajzave si diçka që nuk mund t'ja dal apo që nuk jemi të barabartë. Deri sa nuk i heqim këto paragjykime, nuk mund të vazhdojmë apo të ecim përpara në këtë aspekt. Kështu që mendoj se çdo ditë më shumë po bëhet në këtë drejtim, në këtë, po mendoj në këtë legjislacion dhe mendoj që do të bëjmë shumë a shumë, pasi që është edhe nevojshme. Zonja Vranezi, nëse e shohim kuvendin e Kosovës dhe heqim në njërë nënë, gjinin tjetër edhe shohim punën e grave, sa i një e knoqër, në gjitha punën që po bënë gratë në kuvendin, deputetën e kuvendin e Kosovës në përgjësi, sa janë të angazhohën, sa kanë zënë të fuqishëm në ngritjen e çështjeve të ndryshme të cilat i adresojnë në kuvend? Kuvendi funksionon bashkërisht, po mendoj të dy gjinit, edhe nuk është që mundam i heq një anën. Jo, nëse i shohim këtë aspektin, domethënë sa janë të fuqizuar, sa janë artikuluese në mendimet e tyre, në faktet e tyre, në argumentet e tyre në kuvend, sepse japin një shembull sa po bëhet punë nga gruaja. Mendoj që ma të përgjegjshme dhe ma të ndërgjegjshme në këtë rast janë gratë dhe vajzat në kuvend, se sa gjinia tjetër, po në këtë legjislacion
Muj me thonë që a eliminu gjuha e vrazhën ndaj gjinisë tonë, po me gjithatë është pak më mirë se sa që ka qenë hirave të tjera, por me gjithatë çdo iniciativ që e merë grupi grave deputete, na të gjithë gratë jemi në mbështetje të ati grupi. Dhe çdo gjë që mendojmë që duhet të shkohet më tutje, pa dyshim që jemi përkrah njëna tjetrës. Të jesh pjesë e shumicës, pjesë qeverisë si deputete, ka edhe përgjegjësi, po edhe përgjegjësi. Përgjegjësia që sa po mundi të ngrisni çështje. Në kuadër të fuqizimit të gruas, në kuadër të fuqizimit të interesave, nga veni si deputete që jeni, në brenda qeverisë Kurti. Qeveria Kurti tashmë i ka marrë disa vendime që kanë bënë direkt me gratë, edhe ato pa dyshim që është si rezultat i programit tonë qeverisës dhe që mendimet tona janë marrë për bazë. Tani mund të themi që të gjitha nanat lehona mbështeten me një shumë, ndoshta modeste, po me gjithatë që ka ndikim të se cila nan që tani më është bërë nan qoftë për hirtë parë, por qoftë edhe se cilë ndivje, si të shtesat për femi që i prekin direkt nanat, edhe sa do pak ju zbusin këtë qështjen e gjendjes ekonomike, por kjo do të vazhdoj në se cilin mandat, po mendoj që duhet të rritet si vlerë monetare, por edhe që të mos ketë nevoj që një grua ta humë vendin e punës sepse ka lini një femi apo të diskriminohet për arsye gjinore. Cëllë është puna e qeverisë Kurti në këtë vit, tani një vit ka kaluar, për isë është nga fiturja zjedhës e 14 Shkurtit. Si e bërsani punën e qeverisë Kurti, ku jeni pjesë e kësaj qeveria apo si deputete në kuvendin e Kosovës? Qeveria Kurti ende si ka bërë një vit, do më thonë në këtë muaj. Në gjithat nga zgjedhjet është fitore që ka mundur me bë plane, ka mundur me bë projekte dhe që t'jetë e gashme në qeverisë. E qartë, tani më në këtë muaj e bëjmë një vit qeverisje dhe mendoj që për një vit qeverisje qeveria Kurti është mundu që të bëj çështje edhe në drejtim të grave dhe vajzat, si që e cika shtesat për nanat lehona, shtesat për fëmi, shtesat burse për vajzat, studente që studiojnë kryesisht shkencat natyrore, teknologji e këto që janë pak më të vështira, dhe gjëra si që është korniza ligjore, që i përket në këtë rast edhe parlamentit, por edhe shumë çështje tjera që i prekin direkt gratë, por që në fakt nuk është që kanë ndarje edhe në mes dy gjinive. Por që në jetën familjare dhe shoqërore ka ndihmë. Por në aspektin shoqëror, në aspektin e vendit, si e vlerësoni qeverisën e Kurtit në përgjithësi? Përjashtot tash gjendjen e pandemisë që u ballafaqua si qeveri edhe që ke kjo çështje qoftë edhe në qeverinë Kurti ne, por që vazhdoj edhe në qeverinë Kurti 2, po mandi edhe kjo kriza energjetike e të tjera e të tjera që po janë ndikim nga politikat tjera, po mënaj, evropiane, pasi që po ndikon me që jemi shtetë që më shumë importojmë se sa eksportojmë, ka ndiku që mos më pasqyru aq mirë puna e qeverisë Kurti, po me gjithatë ja ka dalë që ta menaxhoj pandemin, tash edhe me çështjen e krizës energjetike që është krizë në të gjithë globin, po thuaj se, mandej ngritja e çmimeve shportës elementare, kështu që u mundu për te i kësaj që të subvencionoj atë sa ka pas mundësi dhe kapacitet si buxheti shtetit, por që mos të harrojmë që kemi pas edhe rritje ekonomike më shumë se gjitha vit tjetër në këtë vit, plus asaj kemi pas edhe
Po mendoj subvencione pothuajse në të gjitha kategoritë e pensionistëve kështu me radhë dhe ndoshta mund të duket pak, por që realisht ka dal edhe për te i kapaciteteve, me qenë se e mira e kriksoj, është që nuk ka nëj afirë korruptive apo diçka tjetër që ka mund të bëjë ndonjë gabim që ish pasqyru keq edhe në publik. Lëvizja Vetëvendosja ka qenë në opozit për një kohë të gjatë, deri më tani kur është në qeverisje. Nga ky këndë opozitar është po pak më ndryshe. Tani nga brenda, si po shihet qeverisja, si po shihet udhëheqja nga një subjekt i cili ka kritikuar, ndoshta ka qenë jashtëzakonisht i zëshëm ndaj çdo vendimi, ndaj çdo ligji, ndaj çdo mose që është marrë nga qeveritë e kaluara. Ndërsa tani po apo i kthehen bumerang lëvizjes Vetëvendosje këta zëra të fuqishëm kritik si opozit në qeveritën e saj ku qytetarët kanë ngritur shpresën në ekstrem, presin por që realiteti ndryshon ndryshe për faktin që janë do rregulluar, janë do procedura që nuk mundën të ndryshojnë çdo gjë brenda një kohë të shkurtë. Jo, s'kisha me thanë që vetëvendosjen qeverisja apo mandati saj plot me 50% e ka zonë të papërgatitur apo të mos dijes që ka ligjet e tjila. Na i dim që ligjet që janë në fuqi, si janë bërë dhe qësh janë bërë, tash po mundohemi aty ku ka hapësirë që ti ndryshojmë, ti bëjmë plotësim ndryshimin e tyre, po gjithashtu edhe që të bim ligjet e reja në kuvend. Edhe po mendoj që ligjet që i kena premtuar edhe në fushatën zgjedhore, tashmë veç kanë kalu në lexim të parë edhe qytetarët janë të bindur që ato që ai ka premtuar lëvizja Vetëvendosje është duke i realizu, me qenë se është veç viti parë i qeverisjes dhe kemi mandatin e plot, po shpresoj që edhe qytetari në fund të mandatit ka me qenë i kënaqur me ato, përjashtë këto krizat që i përmenda dhe çështjen e pandemisë që kanë rënë me një farë mënyre pikërisht në këtë vitin e parë të qeverisë. Shteti është në menaxhimin edhe krizave, edhe vështërsive të cilat ndodhen. Si po ja dele, qeveria kurti ti të ballafaqohet me këto që përmend, krizën energjetike, pandeminë, tani më duket që po hyn edhe në rrotë të parë edhe siguria e vendit, edhe shumë problemet e tjera, si po ja del të menagjohen, duket që ka qenë ndoshta qeveri pak më me fat më të vogël. Pikrisht, kjo është sfid edhe për qeverin, po me gjithat mendoj që i ka menagju diri me tani mirë edhe besoj që edhe qështjen e sigurisë ka me menagju mës miri që është e mundur, pasi që edhe vetë investimin në ushtrinë e Kosovës ka qenë jashtëzakonisht i madhë në krahasim me vitet apo mandatet tjera para prake. Kjo jep me kuptu që e ka qeveria kurti fokusin edhe tek ushtria edhe tek siguria e vendit. Qytetari interesuat dhe kujdeset për mirëqenien e tina. Tani jeta e qytetarit është vështirësu dukshëm, duke filluar nga çmimet e gjitha janë rritë në formë enorme, jeta po varfrohet jeta e qytetarit, cilët janë hapat e qeverisë së kurtë, je deputete, po je pjesë këti subjekti politik që duhet të ndërmerë në këtë kohë ku qytetarit po ballafaqohet me shumë vështirësi. Po, që ndoshtë edhe po, të jemi realist që edhe po importuar ndoshtë edhe nga jashtë, por që... Po, si që thash, ne si vend edhe si shtet kemi shumë pak fabrika që mos më thanë fare dhe kjo realisht në ka pru tash në një situatë tjilë ku importi është shumë a i manë se sa eksporti dhe me që qmimet po rritën në tregi tjera evropiane, kjo reflektën pa dyshim që edhe në tregun ton, po qeveria kurti ka mundu që çdo gjë që është e mundur dhe që e zbut sa do pak
këtë jetë ekonomike, kam me vepru në drejtim. Po me gjithatë është krizë tash globale, nuk është që pëndodhë vetëm në vendin tonë. Për jashtë numrin e papunësisë që kemi të madhë edhe këto jemi. Nuk është që ne si qeverisje kemi pru vendin në këtë gjendje. Pikrisht janë qeverit e tjera që qoft i kanë shkatru edhe fabrikat. Me gjithat, qytetarët i kanë dëshkuar subjektit e tjera dhe kanë besuar që kjo qeverisje do të ndryshon jetën. Bile, në kemi në parrjetë sociale të shumë do që është ndryshuar jeta, po jo në atë që kemi pritur, në anë të kondërt. Për fajt të kujtë? Nuk është fajon. E thash që me gjithat jemi të mundu me zbutë sa do pak, por kjo është çështje që nuk më varet kryesisht apo kryekëput nga qeveria. Edhe mendoj që qytetari është i vetëdijshëm që edhe në vende tjera të Evropës apo të botës është një gjendje e tillë, pavarësisht që ata qëndrojnë më mirë ekonomikisht se sa vendi jonë, po megjithatë ne po mundohemi që ta menaxhojmë në mënyrën më të mirë të mëshme. Në kuvendin e Kosovës, Malisheva përfaqësohet me dy deputet, me juve dhe zotë Gani Krasniqin, cilat janë planet e juja për tre vjeqare në ashëm, apo puna juj, që të bëni projekte ose të miratoni në atë që është e nevojshme për komunën e Malishevës, cilat do të janë prioritetet e juja, të njësit deputetet që jeni. Po. Malisheva, po edhe shumë qytetet e tjera dhe Kosovës e kanë problemin elementar për problemin e ujit të pishën. Gjithashtu edhe çështjen e kanalizimeve apo të ujrave të zeza. Edhe mendoj që një nga çështjet kryesore që kemi me ngrit bashkë me Bacën Gani, Gani Krasniqi, është kjo. Sepse mendojmë që është çështje elementare për secilin qytetar, por gjithashtu edhe projekte të tjera siç janë qirdhet të nevojshme për secilin shoqëri, secilin komun, po megjithatë qeveria Kurti edhe ashtu i ka ndarë tashmë 6 milionë euro për ndërtimin e qirdheve. Dhe gjërave të tjera siç janë edhe projektet qoftë me rrugë të ndryshme, qoftë edhe me gjërat që ka nevojë secili qytetar, por nuk do të thotë që ne do të shkëputemi nga Malisheva, përkundrazi ne në këto vite që i kemi në qeveri, kemi me pas edhe kontakte edhe takime të rregullta me qytetarë që njëkohësisht edhe me marrë edhe mendimin edhe mi dëgju për sa afër me nevoja të tyre. Pa morë parasysh, ju takoni subjekte të ndryshme, me subjekte në që qeverisni, punën e Malisheves, keni pasur ndonjë takim me kryetarin e komunës, ose me ndonjë drejtori komunale, për ndonjë projekt të cilën është jetësore që tjetë edhe ndihma e qeveris ose deputetëve që përfaqësojnë Malisheven. Kosova është zonë një zonë, po pasi që veni, sepse nuk mund të thejmë që jetë mirë në i zonë vetëm nga Malisheva. E qartë. Deri me tani nuk kena pas takime të nivelit të tillë, por nuk do të që nuk do të kemi në të ardhmen. Bugjeti për vitin 2022 veç a miratu në Kuvendin e Republikës e Kosovës dhe aty mund të gjeni dhe mund të sheni që ka projekte për Malisheven, pavarësisht që nuk i përket të qeverisja lokale në nivelit tonë qeverisës, kjo nuk do të thotë që qeveria nuk do të ndonë buxhet, apo do të bëjnë selektime në këtë formë, për kundra ze, pa marë parasysh cili subjekt qeverisë në një komunë apo në tjetërën, qeveria Kurti ka me qenë e barabartë për të gjitha komunat, dhe shpresoj dhe besoj që edhe niveli lokal ti mirë përdor ato mjete për të lehtësu jetën e secilit qytetar në komunën tonë. Sot do të jeni e gatshme që të keni ura bashkëpunimi me qeverisjen lokale këtu në Malishev për të shtyrë projektet përpara. Patyshim që kam e kanë. Po flasim në atë formën institucionale, nuk po them.
Pa dyshim që kam e qenë e gatshme për së cilin projekt që ata mendojnë që do të më shty ne si deputet të zonës apo komunës në këtë aspekt, por deri më tani nuk është që kemi marrë ndonjë ftesë edhe nga niveli lokal. E keni bot të arsyeshme ju si deputet? Shkoni edhe të kërkoni çfarë ka nevojë komuna Malisheves për ndonjë projekt apo diçka, apo po pritni ftesën nga ona e qeverisjes lokale? Jo, nuk do të thotë që presim ftesë, por me që u miratu një buxhet dhe nuk pat ndonjë kundërshtim nga niveli lokal ose nuk pat ndonjë kërkesë nga ne, atëherë nuk është që e thoni që s'ka pas asnjë kërkesë nga pushteti lokal, ka shi juve si deputet për ndonjë projekt apo interes lokal këtu në Malishe? Jo, deri më tani jo, po nuk do të thotë kjo që nuk mund të ndodhë në të ardhmen. Unë mendoj që bashkëpunimi ka me qenë nëse veç qeveria lokale është e gatshme, nuk ka ndonjë pengesë nga ne si deputet. Por gjithsesi na çdo gjë që në bazë subjektit tonë shohim të nevojshme dhe ma urgjente, më i me thonë, na gjithësësi që kena me përcil në qeveri dhe që në projekt budjetin arshëm të përfshihet një ndër projektet më nevojshme apo urgjente. Zonja Vranezi, pas zgjedhjeve lokale, Lëvizja Vetëvendosje ka shpallur zgjedhje brenda organizatës së saj, ku juve ju ka ngarkuar me një detyrë si koordinatore për mbarvajtjen e procesit deri në tek përfundimi i zgjedhjeve brenda subjektit të juve. Si po shkon puna këndej, so po mundën e të angazhoheni, cilat janë limitet kohore, të cilat kanë përfundimin e këti procesit zgjedhor? Po, siç e thatë edhe jo, Lëvizja Vetëvendosje tashmë i ka shpallë zgjedhjet e brendshme në nivelin e parë dhe të dytë, dhe tani edhe në këtë aspektin me që jemi në ditën e 8 marsit, apo të barazia gjinore, kej bje që edhe unë si grua apo nën, jam në një pozitë si koordinatore që Lëvizja Vetëvendosje pavarësisht të çështjeve që kanë të bëjnë, këtë çështje gjinore nuk është që e ka ndrydhë apo përkundrazi a mundu që t'i japë hapësirën grave dhe vajzave brenda së pjekit unë politikë, dhe unë sot jam koordinatore në qendrën e Malisheves këto në komunën tonë, dhe afati kohor i këtive zgjedhjeve është i limitun, deri në 6 muaj, dhe posa të ri kryim procesin zgjedhor në për pika tona, zgjidhet kryesia e qendrës dhe këshilli i qendrës, dhe më pastaj vije dhe kryetari apo kryetaria që mëst i qendrës, dhe besoj që atëherë është jam e lirume nga. Keni filluar takimet, keni filluar përgatitjet për këtë proces, jeni në proces apo? Po, tashmë kemi fillu po mënoj me punën në këtë aspekt, se cila qendër e kemi formuar edhe grupin punus të qendrës, ku ne si grup punus kemi me zhvillu procesin zgjedhor dhe mandej shkon deri tek kryesia e qendrës. Si po shkojnë punët brenda Lëvizjes Vetëvendosje, ku e shohim që në zgjedhjet lokale ka pas një goditje, nga subjekti i parë ka doli katërti, sa është e vështirë kjo tani të rrim këmbët Lëvizja Vetëvendosje këtu në Malisheve, sepse është edhe një lloj barre juaj si koordinatore me gjetë figurat më mobilizuar për të fuqizuar subjektin. Po, ne fillimisht kemi me dalë në të rrenë si grupë punus dhe mendoj që nuk kam e qenë shumë e fështirë, pasi që tashmë jemi në një proces të ri zgjedhor dhe besoj që se cili aktivist apo qytetar aktiv që dënë mu angazhue ka mundësin dhe e shfrytëzon këtë drejtën e ti.
Çështja e përgjegjësisë padyshim që është e madhe, po nuk do të thotë që nuk presim një rezultat jashtëzakonisht mirë tash. E rëndësishme është që t'i formojmë strukturat në qendrën tonë, në komunën tonë. E mandej nuk e besoj që kam e pas pengesa, qoftë edhe në zgjedhjet e tjera që mund t'jemi. Ndoshta nga pozita e katërt, siç jemi tani, mund të dalë edhe në pozitën e parë. Sëra Vrenese, faleminderit që ishe pjesë e televizionit tonë. Faleminderit edhe për mundësinë të ftesë. Shikues të nderuar, faleminderit nga ju, që ishim me televizionin Malesheva, ishim me deputetën në kuvendin e Republikës së Kosovës, zonja Jetmira Vrenese, ku folëm për tetmarsin ditën e gruas, po ashtu edhe për zhvillimet në nivel vendi dhe lokal, e cila përfaqëson si koordinatuar, po ashtu edhe antare Lëvizjes vetëvendose. Mirë beqen, shihun në emisionin e radhës.